Në dorë ka mu met. O i zoti i shpis. A ka burra këtu? Kush o ky baba dimër tash? A, me s'ki naj sen me më thonë, që s'ke mujt hala me më thonë. Ja, Fisnike ngo. Krejt çka u dasht me thonë, të kom kallzu me vakt. E valla ti o njeri, edhe unë mirë, po doshta me të thonë diçka. Unë sa libra i kam, një certifikat e kam. Edhe plus, plus që ajo më ke shu. O kësh po fol, po e del jashtë lem të lexoj. Qysh more? Qa ki? Del? E valdet, del, del. Aty ja ka koptis dikush guri me dorë e ka thyja gjam. A është mi asakot kështu, pe dzin? A ja sakot jo në baba gep, sa kam shef? Qu shko se të ka thjesë Ania ka musafir, haj qu. Por ty këtë libër, kandilat, merre këtë lexoje. I meqëm ky miku. Si hini mrena e mur vesh kush është këtu katili. E di atë kohën ujë lulejur me limona? Selen lullish ato që për mene ma herët, ha? O, hajt avni hajt. Është dashtë me mik me veti kon, e e morë pa i ditë kërkush atje. Do me ditë që ka zë shpije kjo shpi këtu. Tash, e mas mes me marrë vesh flok në tokë t'i qes. Ku, ane, o po, mos e pa nervoz. Vallaj drejtor, të mush me do plakun pisajna, me mashtru diqysh, na kishe pshtu. E, valla nuk e di aty, a pranon Aga Gjem. Aga Gjem? E bukur ishe, madhe, edhe mu më pëlqeu shumë. Hej, hej, grut migjës e kam. Ani vetë ja nise, çka me të bon? Pa barbonën, pas kënd. Që që lërë pa pa të tremzi? O, kush, ku je më, pa ti u quva? Ej, po unë jam martua pet, mëri. Aga Gjem, kënë e pa ty be?